un kam 20 vjet, jo un, po gjithë ky milet që ashtu dhe e disa të tjerë tani që kemi na 20 vjet që kemi mbjellu linjit. Jemi torturuar, kemi mbajtur ujit në krah me bidona që kemi rritur ata deri më sot. E të vinë sot ata, ta marrin mua ulirin, un ku të vete? Ku të vjen fëmijët e mi? Ku do mbyten? Mos ka punë, mos ka me drejton muaj. Në çfarë do ushqemi? Jo, po gjithë ky popull, gjithë ky milet aty. Ne nuk e lejojmë që të vinë plerat aty të na marrin, na zaptojnë tokat edhe na bjen ato qelbësirat e kermat këtu. E qytetit e gjithë mbeturinat e fsharat të pomledhin tani. Nuk e lejojmë.